Ka votuar në QV-n pranë shkollës Gjergj Fishta të qytetit të Lezhës, kandidati PS-s për bashkinë e Lezhës, Pieri Ndreu. Pasi votoi Ndreu bëri një pasqyrë të shkurtër të nisjes së procesit të votimit, si dhe ftoi lezhianët të dalin e të votojnë. Sot është një ditë shumë e qetë. Një ditë që me shprehjen e votës qytetarët lezhian do bëjnë ndryshimin. Ndryshimin e asaj që ata kanë vite që kërkojnë. Ajo që është kryesore sot është qetësia, pjesëmarrja dhe pjekuria e gjithë aktorëve që ta kalojnë këtë ditë sa më pak tension, duke pas parasysh edhe disa momente të cilat në fakt ne në Lezhë i kemi kaluar me shumë sukses, falë edhe pjekurisë të palës së opozitës, që duhet thonë se në Lezhë kanë bajtë një qëndrim korrekt dhe nuk kanë prodhuar asnjë negativitet. Gjithë rastin ti përshëndes, për gjithë shka kanë bo, dhe i ftoj gjithë qytetarët lezhian të vinë të votojnë të qetë, se votimi është një drejtë për cila duhet të ushtru. Kjo sjellje që na ka shoqëruar dhe këto votime që do kalojnë sot do tregojnë se Lezhë meriton standarde të tjera dhe një mbështetje shumë të madhe nga qeveria dhe nga gjithë aktorët e tjerë. Pyetjes se si ai mendon këto votime ku opozita nuk është e përfaqësuar, ai u përgjigj. Nuk jam unë që i gjykoj, opozita ka marrë vendimet e veta, ne kemi ardhur në zgjedhje sipas datës së përcaktuar. Ndërkohë, në qarkun e Lezhës vijon procesi i votimit i qetë dhe pa asnjë incident.